Po është e vërtet, prokurorët e spakut kanë kërkuar që të mosket kufizim të mandatit tyre prej nëndë vjetësh, si që është e përcaktuar sot në kuadrin regulator që kemi në fuqi, naturisht që ne e kemi marë kërkesën, jemi në diskutimet karakterit teknik lidur me kërkesën e tyre, sepse këj përcaktim në djenin të ime është i fiksuar në kushtetut. Dhe kushtetuta është aktit themeltari shtetit dhe nëse ne do të duhet që të ulemi dhe të negociojmë apo të bisedojmë me drejtu me prokuror të spaku në lidur me eqen e këti kufizimi ligjor pa tjetër që do kërkohet në rrhyrën kushtetut që si është i që është që pretë dhe ne jemi të hapur për diskutime sigurisht që ata janë prokuror sot janë në spak nesër do të duhet të ushtrojnë funksionet për sëri si prokuror dhe që kërkesa e tyre në, në vlerësimin tim është legjitime përsa kohë dhe gjyshtarët e spakut apo gjyshtarët e tjerë të sistemi të gjyqësor nuk kanë kufizim mandati. Por kjo është i qështi që prete dhe ne jemi tabur për ta diskutuar.